mua të shprej e një pëshpirt Poseidor, habi e madhe. Më nxjerë një video time të asaj kohe dhe thua hajde këtu dhe konfrontohu. Dhe unë të them prap, i qëndroj një për një të gjitha tyre që nxore atje, edhe të e parë dhe të e dyta, sepse janë shifra të qarta fare, mund të vish këtu të tregosh dhe të recitosh sa duash, mund të sjellësh citime nga 1, 2, 3, 5 banorë, cilëve u vjet kamera për para dhe me kamera mund të bëhet nami. Walk the dog, walk the dog. Një luftë e tërë bëhet me kamera, po të doni ju. Çështja është tek faktet. Dhe po të përsëris faktet nga bashkia e Shkodrës, jo nga qeveria socialiste. A i kupton që më kërkon prap spallni emergjencën natyrore? Për çfarë ta shpallim emergjencën natyrore? Për çfarë? Ma thua dot për çfarë? Për 30 banesa që kishin prezencë uji dhe që nuk e kanë më. Mos më trego fotografit, se ato nuk janë, po fotografit nuk janë live. O, Ferdinand, fotografit nuk janë live. Djeli, cilësia e djelit është live. Fotografit nuk janë live. Çfarë më tregon fotografit? Po të them bashkin Shkodër, 30 banesa në prezencë uji në momentin e parë. Tani uji ka filluar të tërhiqet. Ne është e gjatë për të treguar se çfarë kemi bërë ne. Dakor? Por edhe fal asaj që kemi bërë ne, megjithëse Shkodra është pika më e dobët, këto janë rezultatet. Sepse kemi pastruar me mijëra kilometra kanale kulluse që ishin bllokuara. Sepse sot kemi një strukturë e cila ngrihet me sus në këmbë, nuk shkon me shapka dhe me varka të neqe që të bëj atje gondolierin si që ndodhte në 2010-ën. O, është një agjensi kombëtare me gjëra civile. Kemi futur falsa agjensie në mekanizmin evropian të emergjencës civile. Mekanizmi evropian i emergjencës civile do të thotë që nëse ka këtu një emergjencë, lëvizet gjithë mekanizmi. Çfarë ti themi atyre? Ti themi kemi 30 shtëpi në prezencë uji dhe kemi qimin piknet që thotë që janë 30.000 dhe hajdeni shpejt se do thajmë qimin. Po nuk e bëjmë dot më vlas. Tani ju të hiqni mendje më. Po ju jeni tamam si ajo që thoshte e shkreta mama e Burelagos, të kesh dy, njëta mbash e njëta qash.